Sen. Herën e parë të kom toleru, nuk toleroj tashti. Me gisht mus qa, Ta, ta qe gishtin nëse ka nevojë edhe shuplakën. Nuk guxon me ndërpre, u kry. Veç tashti. Që të musu nuk kërcënon. Po, Edhe ki kujdes me po, nuk ka nevojë me të kërcënu hiç. Po. Po Ja, ti, ja. ti mos ndërhy, edhe u kry puna. Ja, ja, po, Nuk du me ndërhy. Minutazhën. Ja, ja, mos ndërhy, ja, ja, po, mo, këtë, Nuk ja, mos këto janë fjalë tash, Mos po, po, ndërhy. po, Qërë po, veç pak, Se është fest, mo rrugë sot. Krejt bota ka përkrah Palestinën. Po. E çka ki me, çe unë po të tham, që po ndërhy, çka ki me, po, hajde Që, shu. po ka zi videon, kur Leo që ta ka të policia greke i kthen këta që, Për publik. Që ka kamera? Kamera? Po Që çka do, është që kjo? do, Tregona që do? çka është kjo? U kry. Çka është kjo pas emer? Ai po, Po. Hiena, që s'ka hongër 2 muaj ditë ushqim, me një këto brima, këto lërima, ja falë se hanë. Se do me thonë të shtinë gjyna. Këta, kur në shku të venet krishtine, ju kanë thonë nëse jeni krishten të mirë mena në ju lutem, që shtu të bërë sikur s'ta. I kanë marrë, mas 20 vjete, që ai fëmijë si ka ulëru që ashtu, që ka ikë pe venet vetë, aty si ka njëkë Millosheviqi, as Kryqalia, pe venet vetë kanë ikën, janë bo 50 milion janë bo në Evropë, që ta është i ma në Evropa si pluma që shtu, që ta është i pe 63% pe tëne kanë kalu në për procese gjyqësore. Tu nis. E çka ka të bëj kjo me 28 nëntorin, çka drejt, më fal. Jo, Se s'u ngre këto këtu pralla ka kallzën. Jo, Kjo as nuk është zyrtare. Jo, vetë hinë llugave. S'ko çami lluga, tu ka zë për 28 nëntorin, për shqiptarët, për kombin. Lejti vendet e Evropës, ata kanë ligjin më të mirë se ne. Që tash ti tron mend për 28 nëntorin? Jo, më kanë rënë mend. Në më kanë rënë mend. Kur ka rënë mend? Atë kom thonë, ku e kom ti gjatë luftës. Desh tash ti foli për Arabi, për Po me lobu, ti na ka dhënë, ti na ka dhënë lëvizja Deçanit, a ka lobu me një Vatikani Kosovën. Kaq. Kjo është pyetja dhe mesazhi. A ka lobu lëvizja e Deçanit me priftin të tyre me njoft Republikën e Kosovës? Po, ku ka ma mirë se me njoft më po katolik? Qysh po dën? Evropa një katolik. Qysh një katolik? Si katolik një. Nuk Turqia po, s'ka nevojë Evropa për katolik. Te priftat. A do të priftat që ka shërby vendin, se tha kjo gjellor po. 63% janë në për procese gjyqësore, çata. 50 milionë, 63% për dhënim, për vjedhje, dhënim seksual, çka tjetër, veç fal, çka ka të keqe. Tën janë hinë për procese gjyqësore. Pa, po të pëlqen sonte që ka orë me veshje kombëtare huaj që sen? Po kjo orë që kër... A të pëlqen ty flamuri? Lebre ti atë fore. Po jo, le s'ka këtë fore. Kjo sikur me vesh kingjën, ujë këtë me ja vesh një lëkur të kingjët. Që ashtu kjo? Se, ja, se ky edhe Mirë, unë ja bëj një pyetje, me që ti po të dërguash shumë katolik. Jo katolik, Ti ke jetu në Australi. Shqiptar, për kat... Sa i integru ti në Australi? Kush? Sa i integru ti? Can we speak English now if you can prove yourself? Of course How I much know. you? Yeah, talk to me, please. Let the audience listen to us. Çka, për çka po do me fol? Dëshmoje veten që ata musliman që ti pikesh atje në Evropë, edhe ti kur ke shkuar në Australi, emrin e ke pas Enver. Enver do me thonë dritë, a ka emrin më të bukur? Bravo, ja, Enver, dritë, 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 ja. Çka është ajo? Po se din se Nuk e di çka do me thonë. Zoti ta ka marrë dritën. Po nuk E ke nënçmu veten e këto. Sido që të jetë. Ja, mos fol. Është e jotja, bën çfarë Mos fol, feje zgjidhe. Mos fol, mos Mos u mundoni me na qit neve të rrezikshëm. Ky far që u vesh si kingjë është dreq, ky mas pare ja nisi me këthon pe vitit 1850 e diçka. 45. 45. Po. Shqiptarët janë ka luftojnë për një vitit 1389-ës. Kur i kena pas universitetet e para, kur Gjermania s'ka pas universitet. Ku ka pas të 39-ën në universitet? Çe të fol? Vlora, që s'ka pas edhe Durrësi. 1389-ën. Po. A din çe të fol ti? Po, unë po foli shqip. 1389-ën. 39-ën. 39-ën. 1389-ën. 1389-ën. Po, son të kallzoj histori më mirë se ti. Ke. Nuk shqiptarët së bashku me slavët kanë luftuar kundër Perandorisë Osmane. Mirë e kanë bu. Po mirë dhe, po mirë, mos thuj se çka ka kanë, pasur çka? universitet Po atëherë. atëherë kon Kërçali kretë një kon. Ka Atë pas- adim ka zoti mu.